mesazhe hyjnore. Kisha e martirëve, pjesa e parë. Ekziston një libër rreth artit të luftës, faqet e të cilit janë tronditëse. Ky libër tregon për një armatë të çuditshme, të pafundme. Nuk e shikon askush fundin e saj. Nuk e trëmbin sokëllimat e luftës dhe as vrigëllimat e armëve. Shumë njerëz janë të armatosur me armë të rënda, por ka edhe prej atyre që s'mbajnë armë. Fytyrat e tyre kanë diçka të përbashkët që i bën të përngjasin. Por ka edhe ndryshime që bie në sy. Ka të bardhë, të zi, të verdhë, zeshkan, nga të gjitha racat. Ka njerëz të njohur dhe njerëz të thjesht. Njerëz të rritur që ecin bashk me pleq mjekërbardhë dhe fëmijë ende një mëzak. Pra tyre ecin gra, vajza dhe nëna të moshuara. Jo, nuk janë një shpur ndihmëse, shoqërimi, nuk është një eksod i përgjithshëm familjar. Të gjithë janë luftëtar të shquar. Vështrimi i tyre ndriçon prej një vendosmërie të madhe. Marshojnë me besim të madh në fitore. Mos ndoshta çuditemi për këto. Është koha t'u them se ky libër, që e çon mendimin ton në këtë vizion, është një libër që ju kushtohet martirëve të kishës son. Keni lexuar libra që flasin për heroin të besimit ton, martirët? Çfarë përshtypje ju bëjnë heroizmi, guximi, paqja, gëzimi, mirësia, me të cilat këta dëshmor duruan martirizimin, besimi i flakt dhe dashuria e tyre për Krishtin? Janë të shumët martirët e kishës son. Sa mendoni ju? 1,000, 10,000? Janë me miliona. Vetëm në persekutimet e treshekujve të parë, për llogaritet se u martirizuan 11 milion. Edhe martirizimet e të krishterëve të parë nuk përfunduan në shekullin e 4-të. Vazhdojnë. Çdo kohë dhe çdo epokë ka martirët e saj. Lumenjë gjaku u derdhën për të hedhur rënjë dhe për të dalë kjo pemë e mrekullueshme e krishterimit, nën hijen e së cilës ne shijojmë frytet e ëmbla që nga vitet e fëmijërisë. Si mendoni, të krishterët e parë thjesht u burgosën, u internuan, apo u vran? Për të çnjërosur besimin, sidomos në shekujt e parë, u përdor i tër arsenali i makinacioneve demoniake dhe të gjitha mënyrat i nzare dhe të poshtra. Është e pamundur të kuptojmë pamjen e vërtet të mundimeve që ata hoqën. Nga çasti i arrestimit të tyre deri në atë të ekzekutimit, ata kalonin në një zinxhir të tërë stërmundimesh. Shumëherë, marrja në pyetje ishte më e tmerrshme se sa ekzekutimi. Keni dëgjuar për fjalën kam xhikim? Nuk e di nëse ju e kuptoni se çfarë fshihet pas kësaj fjale. Me ripa të gjatë që në fundet e tyre kishin plumçe ose kocka apo grepa të hekurt. Gjelat të frikshëm dhe të pamëshirshëm rrinin martirët. Ripat e kamzhikut ngulëshin pas trupit të zhveshur dhe kur gjelatët e të rishnin atë me forcë, mishi shkëputej e hapej dhe gjaku derdhej lu. Pamja ishte aq shumë e frikshme, sa pas persekutimit, këta nuk njiheshin prej njerëzve të tyre. Ishin shpërfytyruar.
disa heri varnin nga plagët ose u hidhnin në kuriz krip, plumb të shkrir dhe i linin të paralizuar. Gjithashtu i vishnin me lëkur kafshësh dhe u ahidhnin bishave. Në shumë raste i futnin në thas plot me gjerpërinj helmues. Ndodhte që i lyenin me serë dhe u vinin flakën për të ndriçuar kopshtet e tyre. U lidhnin njërën këmb në një pem dhe tjetrë në pemën tjetër, derisa degët këputeshin dhe trupat e tyre ndaheshin më dysh. I lidhnin pas dy kuajve, të cilët i ngisnin në dy drejtime të ndryshme, derisa trupat e martireve shqyheshin. Le të ndalemi këtu, na pushton një frikë dhe rënqethemi. Kur i sjellim ndër mend këto tortura, mendoni pak se çfarë burrërie e guximi i madh duhej për t'u përballuar me këto tortura. Nuk mund të thuash se ata që i duronin këto tortura ishin të stërvitur. Përkundrazi. Po si mund të shpjegohet kjo qëndresë e tyre? Perëndia, duke parë dashurinë dhe besimin e tyre, i armatosi me durim të tillë. Natyrisht, edhe njerëz të tjerë, jo të krishterë, vdiqën për shkak të torturave, për shembull në revolucione dhe në robëri. Po çfarë ndryshimi ka midis këtyre dhe martirëve? Ata i pësuan torturat sepse nuk mund të vepronin dot të ndryshe. Ndërsa martirët e krishterë, me një lëvizje të thjeshtë të tyre, mjafton të hidhnin pak të mjan, idhujve, me një fjalë të thjeshtë mund të çliroheshin nga mundimet e torturat. E jo vetëm kaq, por shpeshherë edhe me një mohim të besimit nga ana e tyre mund të siguronin pozita dhe detyra të larta. Veç kësaj, të dënuarit e tjerë vdisnin me mohim në gojë, me urejtje në zemër për kundërshtarët e tyre. Por, sa shumë ndryshim kanë martirët e besimit në këtë pikë. Të mbushur me dashuri dhe durim, ata luteshin edhe në çastet e fundit për xhelatët e tyre. Çfarë madhështie shpirtërore! Në këtë mënyrë, shpjegohet për shtypja e thellë që shkaktonte qëndrimi i tyre, sa që edhe vetë xhelatët shpesher ktheheshin dhe bëheshin të krishterë. Në një kish paleokristiane të Ravenës, ka dy afreske të bukura mbi kolonat që ndajnë kubet. Ato paraqesin radhë martirësh, gjithë se cili prej tyre mba një kuror, kurorën e fitore së ti, që mori prej kryetarit të martirëve, Krishtit. Sa shumë përpjekje, sa shumë heroizëm fshihet pas çdo fytyre, por le të shikojmë më me kujdes dhe le të njohim historinë personale të martirizimit të 2-3 prej tyre. Thank you.
Nga faqet heroike të martirologut, që janë të panumërta, do të sill përpara jush disa që flasin për një an të tyre, të panjohur për shumë veta. Gjendemi në periudhën e persekutimit të Decit. Smirna, një prej porteve të mëdha të Azis, në vitin 250 pas Krishtit, ishte bërë arenë e urrejtjes së idhujtarve për të zhdukur të krishterët. Më 23 shkurt, në të njëjtën ditë, para një shekulli, kur u martirizua Shën Polikarpi, arrestohet prifti Pionios, i njohur për moralin dhe aftësitë e tij, bashkë me dy burra dhe dy gra. Një roj ushtarësh i rëmben dhe i çon para priftit të idhujve, Polemonit. Ndërkohë shumë njerëz, judenjë dhe grek, vrapojnë për të parë se çfarë do të bëhet. Pioni nuk e humbet këtë rast, merr fjalën dhe ju drejtohet njerëzve. Gjendet para një auditori grek që e pëlqen shumë artin e fjalës. Atyre që e shajnë së bashku me shokët e tij, ju përgjigjet qet. Grekëve u përmend Homerin dhe i quan përdhosës ata të cilët nuk shpresojnë në jetën e përtejme. Kurse judejnëve të shtrembër, u nxjerr si argument Mojsiun dhe Solomonin. Të gjithëve u tregon fareqartë mjetet e paligjshme me të cilat ata godasin krishterimin. Për më tepër, u a bën të qartë se këto veprime nuk mund të mbeten të pandëshkuara. Është aq shumë bindës, aq i ëmbël dhe i fortë, sa që e fiton shpejt auditorin. Shumë zëra shpërthejnë nga turma. Pion, je njëri i denjë, je i ndershëm dhe i mirë. Duhet të jetosh, mos ngul këmp kot, jeta është e ëmbël Pion dhe drita e bukur. E di mirë, përgjigjet ai, jeta është e ëmbël. Por për ne ekziston një jetë tjetër, të cilën e dëshirojmë fort. Po, drita është e bukur, por ne dëshirojmë të kemi dritën e vërtet. Të gjitha janë të bukura. Ne nuk ikim prej kësa jete me që dëshirojmë vdekjen ose urrejmë veprat e Perëndis. Por këto i kemi lënë sepse na presin të tjera të mira, më të larta. Dëgjo Pion, i thiri dikush me interesim të shtrirë. Me interesim të shtirë. Prifti urt i përgjigjet me syuarsi. Më mirë dëgjom ti mua, sepse ato që di ti, i di dhe unë, por gjërat që njohun, ti nuk i nje. Në të njëjtën mënyrë i bëri edhe të tjerët të mos flasin. Nëse nuk do të bësh sakrificë, eja në tempull për t'u lutur. Nuk është në interesin e idhujve tuaj të vijun aty, ju përgjigj serioz shenjtori. Idhujtari i ëmbëlson frazat e tij. I bën çdo lloj propozimi. Kërkon me çdo mënyrë të mposht priftin e krishterë. Pioni i përgjigjet. Urdhri që ke marrë është të fitosh ose të presësh kokat e njerëzve. Nuk mund të më mposhtësh. Pra, bën mirë të më presësh kokën. Në këtë mënyrë përshpejton vendimin e vdekjes. Gjatë burgimit që i paraprin ekzekutimit, e futi në burgun më të errët. Në këtë mënyrë, ka rastin të lutet me qetësi. Hetimet përsëriten. E torturojnë me njërën prej torturave më të tmerrshme, me thonjt e hekurt. Kërkojnë ta shëtisin në përqytet për ta turpëruar. Në këtë mënyrë, martirët gjejnë rastin për të pohuar publikisht. Jemi të krishterë, jemi të krishterë, thonë ata, teksa i sillin vërdall dhe i godasin. Më në fund jepet vendimi që Pioni të digjet i gjallë. Ai i shvishet vetë dhe del para për të duruar torturën. E shtrin trupin e tij mbi dru dhe i dorëzohet ushtarit që ka për ta gozhduar. Pendohu, dhe kemi për të t'i hequr gozhdët, i thon ushtarët.
nxitoj, sepse dua të ngrihem sa më shpejt. I përgjigjet Prifti, duke nënkuptuar ngjalljen e tij. Sapo i sollën pranë drurë dhe ashklat për t'i ndezur, pioni mbylli sytë. Populli mendoi se ai kishte vdekur, por ai lutej me qetësi dhe nuk donte të shpërqendrohej. I hapi sytë kur mbaroi lutjet. Martirologu i tij mbyllet me fjalët, ndërsa flaka po rritej, me fytyrë të gëzuar, ai tha për herë të fundit: "Amin" dhe fjalët: "O Zot, pranoje shpirtin tim." Edhe dha frymë. Të komentojmë burërinë dhe madhështinë e shpirtit të tij. Të admirojmë heroizmin dhe mundimet e martirëve. Ata u përballën gjatë gjithjetës së tyre me persekutimin dhe mundimin. Dhe u përballën me shumë kuzim e gëzim që u falte besimi i madh në të kryqëzuarin. Si mund të karakterizojmë në një mënyrë tjetër martirët e shenjtë? Dëgjuat emisionin Mesazhe Hynore, Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.